Pas gati dy muajsh nga filimi i punës gjukate administrative, ka filuar të japë drejtim disa për qështjeve më të debatuara, që kanë të bëjnë me largimet avo pezullimet nga puna në administratën publike. Djali ish presidentit të Republikës Sërgjep Mejdani, Denjon Mejdani, është rezuar nga kjo gjukat, pas i kishtë kundështuar thyre në afateve për këthimin i një përgjigje, për pezullimin nga dhe tyra si drejtori Departamentit Antikontrabandës në administratën doganore. Prej datës 12 e torë dhe vazhdon të jeti pezulluar, edhe pse si pas ti ka një VGM që regulon pezullimin dhe ka një afat 15 ditor për një vendim përfundimtar. Ndërko që gjukata ka vendosur të rëzoj kërkesën, pas i e konsideroj pezullimin si aktën të rmjetëm dhe duhet për i të rakti përfundimtar nga drejtoria doganave për t'ju drejtuar më pas gjukatës. Ndërko me i tani vazhdon të pretendoj se qëndroni pezulluar në kundërshtime afatet ligjore. Në datë 12 e të vitit që kaloj, Drejtoresha e doganave Elisa Spiropali vendosi të pezulloj me dani nga dhe për shkeljet e etikës pasi i kishte të konspiruar një aksion të doganave.